Përshëndetje, Jon. Mirëmëngjes. Jona i thot Jones, mirëmëngjes. Po. Do shkojm të zgjedhim veshjen, veshjen që ti të duhet për premierën e filmit 7 ditë. Mezi po pres filmin, me thënë të drejtën, po mezi po pres të shoh se si je ti kur bëhet fjalë për zgjedhjen e një veshje në një event të rëndësishëm, se duhet ta themi që ka peshën e vet. Po, sigurisht. Në fakt rëndësi në këtë rast duhet fjalë eventi, duhet fjalë filmit. Dhe unë dua të jem pak më në hije, që do të thot, mjafton të gjej një veshje komode, që unë ndihem mirë, të jetë pak e ngrohtë, se unë kam edhe ftohtë edhe pritjen e njerëzve jashtë para se të... S'duket fare në fakt. Nuk bëhet fare, në makinë, në veliqë. Kështu që është... Një panda më ka ardhur në makinë. Nuk besoj se do jem shumë të kanjose. Po, çojmë. Se të dashajmë, po ndërkohë që shkojmë për të zgjedhur veshjen, na duhet edhe një kafe për të hapur sytë edhe për të kuptuar edhe rutinën e Jonides. Se kam përshtypjen... Okay, super. Let's go! Të bërë audicione për ndonjë film edhe në fund kanë përfunduar duke mos të marrë? Në fakt... Kam përshtypjen që e tunde një qikokën para kohë. Jo, dipse... Më thuaj. Sepse... Kam një fat, më Jona. Ashtu, a? Kam një fat me këto audicione dhe provimet. Do me thënë, ku do, jo vetëm audicione filmi, po, ku do dhe provime, edhe mbrojtje, diplome, edhe patent, edhe... Jam e sigur që i marrë që të gjitha, ku do futem. Ky është fat, nuk është është vetëm që është të aftësia, po e kam të fat që më përndjek. Po, kur vjen mbrëmja edhe bën këto reflektimet e ditës, a thua ndo njëherë nga gjithë kjo ngarkesa, me qënë se rëfen që edhe është e lotëshme, absolutisht dhe impenjuese, më mirë të kisha zjedhë diçka tjetër? S'kam arritur asë njerë të amendoj, deri ka gjatë se më ka zinë gjume duke e bërë këto rezume të ditës. Ke ishte e bukur, ishte shumë e bukur. Unë them që të shkemi të marim një kafe edhe të na hapen sytë se që nga e rrezikshme kjo puna e gjumit Jonides. Ke diçka kështu të fiksuar në kokë? Jo, pa provuar njëherë. Super. E, kush do ta mendonte që kjo gjëja si tut të duket kaq klas, a? O, qa yli. Ideja është që njerëzit të kenë mëndjen të këqojnë filmin 7 ditë, jo. Ose për shumbu... Ose për shumbu mund t'i eqim fare recipeta, da? Okej. Ata do bëja. Ani po flasin si që duhet. Duhet i marrë të gjitha. Ale ma deja si tu was the last. Ale ma deja si tu was no past. Baron një loj premjere si kjo, një loj aktiviteti si ky, një projekt si ky, qëfar të mbetet kështu si shije në goj? Unë momentalisht kam një shije pak mbëlsirë, pak verë të bardë që do i këtë pita një, edhe shumë shijet mirë, edhe shumë emocioni bukur, ndryshë nga emocioni me cilin u futa në fillim, që ishte ai emocioni frikës pak, si do shkoj, tash më kam shijen e një emocioni jashtëzakonisht bukur, që gjë e parë që më vjen në mendje është që dua ta provoj prapë. Tani që e sheh disa hera, mendon që shiko po ta kisha prapë mundësim, do ta kisha bërë ndryshe një mimik të caktuar. Po diskutonim pasi dolëm nga premiera me aktoren Jada Salia, se po diskutonim pikërisht këtë, që më vjen shumë çuditshëm sepse pavarësisht se pati reagime të mira, filmi u prit mirë edhe ne vet aktorët patëm reagime, po kishte momente që thoya po pse më Jonida? Po pse e bëre këtë kështu? A nuk e kuptoje që nuk po e bëje mirë këtë gjë? Sikur ta kisha dhënë mundësi ta bëja këtë skenë. Por që gjithsesi kjo ndodh. Ky është proces që i ndodh një aktori, kështu që shpresoj të jetë mirë. Edhe ato momente që unë mendoj që si kam bërë mirë, shpresoj që ta kem unë gabim.
Përshëndetje miqtemi. Kemi lënë sot Tiranën për jo pak, por tre arsye shumë të forta. E para për t'u larguar paksa nga jeta, njerëzit dhe angazhimet kaotike të kryeqytetit. E dyta për të treguar se ndjesitë e vërteta nuk kanë nevojë për filter fare. Dhe e treta, e çka është më e rëndësishme, për të takuar një njeri i cili lidhjet me natyrën i ruan vërtet të forta. Do të takojmë Fundim Xhepalin, i cili po na pret një nga fermat më të bukura të asaj që është dhe origjina e tij. Shef Fundimi, mirë që i veshi për vete çizmet elastikut, po më detyroi ti vishja edhe unë. Po, është eksperiencë e mirë dhe një rikthim në një nostalgji normale. Edhe të pajetuar, po më lejo ti mua tani të futem në këpucët e tua. Edhe të pyes pak për mbresat të cilat në fund të ditës shënjojnë përvojën e gjithë secilit edhe pasqyrohen edhe në pjatat që gatuhen në rastin tënd. Kuzhina ime është bërë mbi të gjitha, mbi memorien. Mbi profumet e vegjëlisë time dhe këtu jemi në fshat dhe rrugtimin që po bënim bashkë që po vinin këtu duke parë këto frutat e mrekullueshme, më kanë ardhur shumë ide për pjata për t'i krijuar në padam. Në shoqëri, ashtu sikur se ka një kontingjent i cili edhe për hir të informacionit abuzues që është vërdall, edhe për hir të mungesës së kohës, ndonjëherë shkon drejt gjërave të shpejta, ushqimit të shpejt, pa qenë i ndërgjeshëm se si ndikon kjo për jetesën e tij. Ka dhe një kontingjent tjetër, një kontingjent i cili është i ndërgjegjësuar, do të di më tepër për atë që ha, nga vjen ajo që ha. Këto njerëz, a të vendosen përpara përgjegjësisë për të bërë diçka më shumë në drejtim të pjatave të tua edhe të kuzhinës tënde? Absolutisht, unë ndjehem me shumë përgjegjësi, sepse duke gatuar për të tjerë, duke punuar edhe ke në dorë shëndetin e të tjerëve, kjo të rrit përgjegjësinë në nivele të frikshme. Sepse mua më vjen shumë keq dhe këto 6 muaj që jam në Tiranë, që kemi hapur padamin, më vjen shumë keq gjithë kompani distributore që më ofrojnë produkte edhe perimet në më ofrojnë produktet huaja. Ne Shqipëria është, mos harrojmë asnjëherë, është një vend bujqësor. Bujqësor ku blegtoria zotëron mbi të gjitha dhe të konsumohet produktet huaja është skandaloze. E kanë më kollaj të marrin një qese që duhet pak a shumë sallate të pastruar, se sa të marrin një produkt organik që duhet ta lajnë, ta pastrojnë dhe ta thajnë. Edhe ka diçka tjetër që është akoma më fort. Ka një turbullim në memorie që nuk janë në gjendje një shumicë njerëzve, klientëve të kuptojnë kush është e mira dhe kush është e keqja. Se do t'a bëja edhe këtë, nuk ma kishte marrë mendja. Jepje, ta bësh ti unë da? Ta bësh ti? Ta bësh ti e mbaj unë. Vështo, vështo. Shiko, vezët, shi janë ngrohta. Tani sa i ka bërë. E ke bërë dhe ti atë kur ke qenë i vogël që e pije vezën e gjallë? Pa sigurisht, unë kam një pjatë që kanë shkuar që është me vezën me kos. Kjo është, unë kam një pjatë që është vezë e kos dhe tartuf, dhe pikërisht nga kjo... Vezë, kos dhe tartuf? Dhe tartuf. E kam dhe në menu në Padam dhe tek restoranti Romës. Dhe pikërisht nga këtu, veza e fshatit bënte gjyshja ime vezë të skuqur dhe hidhte në kos dhe kos të kripë në shëllirë. Ajo më ka ngacmuar mua për të krijuar këtë pjatë, dhe është një pjatë fantastike. Jemi njësaj. Jemi njësaj. Gjimi. Si e ka? Gjimi. Gjimi. Gjimi nga Shijaku s'kisha pa.
pastaj përfundon gjithnjë duke mos i rregulluar gjërat e veta. Në familje çfarë ndodh? Të mos gatuash asnjëherë dhe ta marrë këtë rol bashkëshortja? Jo, kjo është e vërtetë dhe bashkëshortja ime jam e fatit, më gatuan shumë mirë. Shumë mirë dhe është shumë kurioze të bëj recetat e vjetra shqiptare në një version modern me sigurimet e mia. Edhe shumë herë bën gjëra fantastike që edhe një shef i mirë fillon mund të zili. Po pjata e preferuar nga ti e bashkëshortes kush është? Nga Erima. Nga duart e tua, po. Nuk shumë gjëra që gatuar, ëmbëlsirat besoj që më shumë i pëlqen. Nuk është çudi. Supozoj që unë duhet kisha gatuar me ty, po kujt i shkon mendja për të gatuar tani? Që pak rast e ke në jetë, kesh një shef edhe ta kesh në shërbimin tënë, kështu pse jo ta shijosh maksimum? Dhe të sillet mirë. Okej. Pavarësisht se pjata është ndjesi, kujtim, emocione dhe memorie, për të arritur deri aty duhet mbledhur shumë çka. Te kjo pjatë gjithçka ka një rrojnë, pavarësisht që mandarinat i marrëm tek ferma, recetën ndërkombëtare të Rosës zakonisht bëhen me portokall që është që bëhet në Kinë, është nëna e të gjithë recetave. Receta Rosa dhe me stilin pekinez është nga më të mirë në gjithë botë. Dhe duke qenë që ka në Kinë e përdorin më shumë Rosën dhe konsumohet më shumë dhe unë i kam ruajtur një identitet ndërkombëtar. Këto janë dy pjatat që unë mendova të bëj me këtë reportazh të vogël nga ferma te kuzhina e Padamit. Po e keni atë zilën tani që t'i qenë për shërbim, apo këto janë turpo? Faleminderit edhe njëherë, shef. Ndonjëherë gjërat na duken shumë të thjeshta në pamje të parë, edhe e kemi kthyer konsumin e ushqimeve në një gjë shumë bazike dhe ripetitive në ditët tona. Ndihemi privilegjuar që kam arritur që të shprehet ndjenjat e mia, pasionin tim tek klientët këtu në Tiranë dhe të vlerësohen për atë që bëj. Faleminderit. Faleminderit ti, e ishe fundimi, pasionin o e ke ose ke, edhe të thash më herët në një realitet që ka vrarë çdo pasion për njerëzit, më vjen mirë që ka ende njerëz që imponojnë të tillë pasion edhe për gjëra siç është ushqimi dhe kuzhina. Faleminderit. Me zor po pres ta provoj. Fantastike. Unë po vazhdojnë dërka. Unë po vazhdojnë dërka. Unë të mbyllësht. Takohemi sërish bashk, mos mendoni që shpëtuat prej meje. Në fakt gjatë verës nuk kemi shpëtuar prej diçkaje. Koktejlet me alkol pa fund, edhe ndoshta si kemi rezistu edhe të ndimit për të porositur një pizza në orën 12 të mbrëmjes. Të gjitha këte e japin rezultatin një trup si ky. Po jo vetëm unë kam përshtypje jam stereotipi të gjitha vajzave që kur vjen tetori, askush nuk i merr për sipër. Në fakt, në fund të drejtën unë kam dëgjuar që crossfiti këtu në Tiranë jo vetëm të merr për sipër, po të bën fit fare. Profesor, të
them të drejtën ka shumë mite dhe konfuzion vërdall. Për të arritur masën muskulare, për të qenë tonifikuar nga ana tjetër, ca të tjerë thjesht se duan të ndihen mirë me veten. Çfarë arrihet me crossfitin? Se çfarë thot një instruktor nuk thot një tjetër. Kur shkon në një palestër thon një gjë, kur shkon në një palestër tjetër thon diçka tjetër. Atëherë me crossfitin arrihen të gjitha gjërat, edhe masa, edhe tonifikimi, edhe eleganca, të natë parë është energjia, shëndeti, është performansa e shkëlqyer, sepse punohet me të gjithë muskujt e trupit me peshë anduar. Nuk është si puna e fitnesit dhe forcës që themi ne, që ne quajmë si është e bukur, por ne quajmë si se lidhet dëmbele, se ule, se lëviz. Kjo pak vetë të gjitha ushtrimet kishin lëvizur dhe me peshë trunda, të forta. Edhe përmisimet janë shumë dukshe, por shumë e mirë dhe nga ana psikologjike, shkarkon një orë, se servitja është vetë një orë, duke përfutur nga nxënja e deri në sesion. Bëhet në grup, motivohen edhe nga njëri tjetri, është me të mëndë një mrekulli. Tipat si unë i duan në fakt pak gjërat e shpejta, po kam përshtypjen fast food si puna ime ka shumë vërdall në këtë shoqëri që po shkon gjithnjë më shumë drejt konsumit. Kur të vjen njëri dhe të thotë që shiko se dua të humb kaq kilogram për kaq kohë, ti çfarë i thua? I them jo. Jo, ha? Jo, i them. Në qoftë se do të bësh shërbime, në atë pas do të rregullosh ushqimin. Që është gjysmë nga 50% e punës së ushqimit. Pastaj ajo vjen avash avash nga performansa që ti jep në shërbime, disa i marrin vetë pavarë, disa e marrin shumë shpejt, por neve kemi për detyrë që sa vjen të rinë, bëjmë matje trupore, edhe çdo një muaj bëjmë matje dhe shohim ndryshimet, edhe luftojmë aty ku nuk ka shumë ndryshime, luftojmë të punojmë më tepër në ato muskuj, por të gjithë kanë ndryshime shumë të mëdha që muajin e parë. Absolutisht, shumë mirë. A, mendova... Ato kartelat, në muaj pas muaj që kanë ndryshime shkanë. Ka njerëz që kanë rënë nga 30-40 kg, po në mënyrë të shëndetshme, jo me lëkur të varur, tepër të fortë, tepër energjik, nga 130 kg dhe 95 kg është gjë e madhe. Nga bojun apo ka dhe një ushtrim kështu? Përshëndetje, ja të kritakohemi sërish bashk. Kam përshtypjen që vëndin në të cilin ndodhemi s'ka nevoj për filtr fare. Me ty e ka me ty, edhe me veten, që më del shpirti deri sa të gjej filtrin e duhur për foton që do të postoj në Instagram. Në fakt e kam me të gjithë ne, të cilët ankohemi nga mëngjesi deri në darkë që pak alternativa ka për t'u argëtuar apo për t'i dhënë pak për ditëshmërisë tonë një variacion diçka më ndryshe se alternativat që krye qyteti ofron. Nuk duhen shumë kilometra në mënyrë që rutina jonë të ndryshoj pak, të lëmë më njan pak to kafet e bllokut, edhe klabet e të shtunës deri në orët e para të mëngjesit, të japim këmbëve edhe të socializohemi me njëri tjetrin në një nga gjelbrat më të bukura të Shqipërisë, në zonën e Ulës Shkopetit. Hajde shohim bash se çfarë bëhet. Ej, po unë qënë kam më mirë se që mendoja. Se kotë më thonë që jam gërë në laqë. Që me sa ka me? Në fakt ajo që mua më bën përshtypje në këtë rrugtimin tonë të së dielës është larmishmëria edhe diversiteti i njerëzve. Që nga moshat më të reja tek ato më të thyera, të cilat nuk mendohet se mund zgjedhin edhe të ecin në përshtigje, ama zgjedhin në fund të ditës që ta bëjnë këtë gjë. Kjo ndodh gjithmonë në përgujtë, në fakt ata që ndoshta shpeshherë quhen më të thyerët janë ata që gjithmonë e prin grupin.
Ndërsa moshat e reja shpeshherë qëndrojnë pra pak më mbrapa. Por diversiteti i moshave është gjëja më e bukur. Po më thënë të drejtën edhe un po gjeja ca të rinj që rrugës bënin uf puf uf puf. Un isha njëra prej tyre, ndërkohë që ata që ishin pak më në moshë e morën me sportivitet, me lehtësi dhe thonin që kishin pritur mjaftueshëm për këtë të diet. Natyra ka një gjë shumë të bukur që përpos lodhjes që mund të hasësh përgjatë rrugës, pra që do lodhesh, dielli të bie, ndoshta edhe thua dhe uf pufin, por kur mbrin tek ajo destinacioni ose pushon e kupton realisht se çfarë ja ka vlerëtur totalisht ajo çka ti ke kaluar. Pra ai lodhje e vogël apo e madhe në që ti bën për të arritur drejt dhe për të shijuar si natyrë. Tani është qef, me thënë të drejtën, edhe unë deri tani kam kaluar kohë të bukur edhe se mendoja që një gjë kaq e thjeshtë në dukje mund të ofronte edhe kënaqësi të këtij tipi. Ti që ke parë vizituar kaq shumë vende, ke qenë guida e kaq shumë njerëzve, a të shmërzit në ai çik? Nuk mërzit asnjëherë. Domethënë, okay, vërtet ka lodhin e saj, është vërtet, por të them sinqeritet, nuk lodhë sepse janë njerëzit që në kufnaqen, pra kalojnë bukur, integrohen dhe më tepër, ti tashmë nuk je më guid. Por bësh pjesë e tyre dhe krijon dhe miqtërinë, më kanë ndodhur shumë herë që kanë krijuar miqtërinë, të cilët vijnë gjithmonë më shpesh me ne dhe nuk janë quhen më në mënyrë formale klient, por quhen miq, shok të klubit në rastin që jemi dhe neve. Dite si kjo rikonfirmon edhe një herë që çdo medalje ka dy anët e saj. Ashtu sikur se njerëz të zonës ende e përdorin këtë mjet që në dukje duket kaq bazik edhe i thjeshtë si mjet transporti, ashtu edhe të rinj nga Tirana vijnë edhe bëjnë një shëtitje egzotike me këtë varg. E mi gjitha të, ajo që mbetet në reflektimet që ne bëjmë për para se të flenë edhe të mbyllim një fundjava po një ditë është mbresa e mirë. Argëtimi i cili lë pas të gjithë filtret e vjeteve sociale edhe kohës së kaluar me epokën virtuale edhe na bashkon më shumë me njerëzit dhe ndjesitë e bukura dhe të vërteta. Si që është kjo që puna rezervon liçenin Shkopeti. Mirë se gjej, shumë interesante, kështu që të përgëzoj për nismën. Faleminderit. Në fakt, në botë ky modeli i vendeve të cilat ofrojnë ushqim të shëndetshëm për njerëzit cilët gjithnjë më shumë e kanë qef edhe e kanë kthyer në stil jetese, është i përhapur. Domethënë nuk është se është një gjë e re, po për Shqipërinë duhet të themi se kjo nisma është diçka e re. Është një farë, një farë. Cila ishte gjëja? Si fillim ideja fillestare vjen nga një miku im, një spundo, i cili ka jetuar jashtë, ka punuar jashtë. Ideja deri diku e guximshme, sepse rrethi njerëzve të interesuar për ushqime të shëndetshme është i ngushtë, realisht. Duhet dhe një farë edukimi, le të themi në masë, apo një informacion i shtuar. Prandaj ne jemi po rrim minimalist në fillim, me shpresën që të na përqafojnë këtë lloj të mënyre të shubyre të ushqimit. Jam nga të njerët që më pëlqen t'i ha salatat, por më pëlqen t'i ha se i shijoj vetë dhe jo se janë të shëndetshme. Jo për këtë gjë. Po ka shumë njerëz që janë shumë ndryshe nga unë, edhe që janë të fiksuar me këtë maninë të ushqyerit të shëndetshëm dhe e kanë kthyer pjesë përditshmërisë së tyre. Edhe kjo juaj është një lloj marrëveshje me të shëndetshmën, kështu që unë mund të futemi, mund të bëjmë duart pjesa duash edhe okay. Të eksperimentojmë disa gjëra. Okej, okay. Sa çef. Nga pas është më mirë. Jam shëndosh. Jo. Agustini do mësoj si të bëj një supë të ftohtë, jo si ato të zakonshme të ngrota. Çka ka të veçantë kjo supa? Atëherë, dua të ndaj me ty këtë recetën. Që ta kesh për kjo është gati për çdo stin, edhe pse ta kesh për çdo rast. Është po, është supë ftohtë. Mund t'i bëj për shtypje dikujt për shkakun me këtë supën. Po, jo në mëngjes. Është për drekë ose për ndarë. Më bërë si zonja tefta. Përëm se zërë një kemi tjerë. Supë si duhet në kuar limonit për të përcuar shien, cila të bërë në rende, qofë se mundesh, apo ta bërë. Jo, se më përqenë thonë. Okej.
Tani do shtyr dhe shpesën tjetër të limoni në mikser, e do. Jo, ashtu. Në fejt që ditë gatuash, e mbron thjesht mos dalë jashtë ose mos zbiti sytë edhe shtyr dhe me kokën poshtë. Fort. Mos është shumë keq. Jo, është perfekt. Pak i përdorin selinon. Po mua më pëlqen shumë aroma që ka. Aroma që jo shumë njerëz. Procesori të ushqimit nga dalë. Unë nuk e di për ty, po unë po vdes për të provuar. Ndoshta nga që kam lënë veten 100 ditë pa ngrënë vetëm që ta haja këtu sa. Pra që garantoj që do të pëlqej se je shumë mirë, kështu që. Mami im do ndihesh e krenare për mua se unë nuk e ha supat. Ja që e hëngre, pa se që e bëhe. Pa, kjo nuk ka diskutuar, e? Shumë e mirë. Të quhet? Quhet. Quhet edhe shumë atje. Perfect. Është okay. Kam ardhur e përgatitur, kam kombinuar. Apo duhet ta bëj si ato që pa e provuar dhe shijuar akoma, thonë, se e mirë. Jo, jo. Ti e provoje dhe gustosh. DJ ma i mirë prej krejtëve, DJ që mbush klabet, DJ i cili është kthyer në sensacion jetën e natës kur e qytet, tani do ta shohim DJ-in vërtet. Sepse fakti që ke qenë në këtë biznes për 14 vjet, mos më thuaj që s'ka mësuar se si bëhet një koktejl. Absolutisht. Që tani do t'i mësojmë vërtet një urite Sardit. Tani çka koktejli do bësh për mua? Atëherë. Si quhet njerë? Kokteli jo, dhe jetë daj kiri me lullet të rëndafili sëpse i ki e femë dhe normalisht pak më e si lullet femëra dhe dhërruar lullet, su që? Je romantik ti? Pak. Qika? Po e mbanë si duhet, po e bësë duhet të... Po. Po e shiri. Po pëse më theti muaj që s'kishe bërë koktejle as njerë? Jo, kam bërë. Pëse s'kam bërë? Ashtu am. Tani, këtu të koloniali kanë ca mënyrat e lezeqme në të cilat servirën koktejlet. Që lidhen kam përshtypjen edhe me njeri unë që do t'ja servirësh koktejlin. Do me thënë ti më shë mua si kjo. Jo, s'kam bërë akoma unë të që të shumë të... E të meshme. Jo, faktikisht një sekund. E frikshme. Kur të mbaroj, se faktikisht jam pak detajiste dhe nuk jam vetëm të këto. Tere të nëheqim pak një akut, se nga prish pak panu. Të rëthem të drejton, të shim, unë ty të shokë, si këto petalet të të rëndafili. A, okej, këtu e regullove punën. Që t'i esh paka shumë të zona jote. Ta provoj pak koktelin që bëre për mua. Si të duket? Mirë, si kur po pikë shumë, lëng limoni. Shurup. Ja, ja. Tani e shkriju talentin me koktelin tim. Unë do t'a befasoj një qikë më vonë me aftësit e mija. Po të shohim qëfar do bësh për veta. Ate, unë do bëjt një të një, po... Të ngrijem pak më i gjishtë të unë, se sardi e shumë i gjatë. Unë përqen qikë shega. Përqen shega? Tute koloniali kimi dhe lëng shege tegë. Në radha akullë jam dhe. I ke mirë punet me akullën. I kam, e kam shef totën. Ate, dhe një lëng limoni.
U edhe diçka, më kontrollova në internet. Për të treguar që jam përgatitur për para se të vija të akoja. Dhe pashja, emri Sardi do të thoshte koll, difto. Është e vërtet kjo? Jo, këtë nuk e dija, e pa që ma thunë. Në mënyrë instiktive doli nga akulli. Kushta ka vënë emren? Ma ka vënë mami. Po. Tani, kur e kupton ti që është momenti duhur për të ndaluar shakerimin? Kur shakerin merë aktë të stotën, që më duket. Më lisë, edhe të shi unë do të gjinë një gotë për vete. Do të gjinë unë për ty. Më gjishti, oke. Më peti mua si kjo. Po? Unë të shofë kësho të. Unë shofë kësho si dru, do më të. Si një shumë për druri. Oke. Ama se s'është kaq keq. Drunate, do të thosë se pas ka vetë natë. Fix fare, nuk mund të kisha zgjedh më mirë. Atë. Kjo. Okej. Marr do një pip. A po vjen unë si vaje tima? Mam pëlqen. Tani e shoh një çik sardin dy fish, do me thënë shoh dy sardin, po. Jam, ai mesit ka dy fona, mos shoh ti. Okej, po e rëndësishme është kjo është pa filter fare, kjo është pak më e sigur. Ti DJ edhe për kaq vite, do të thotë kesh një pasion edhe një dashuri të madhe për atë që bën brenda. Ty kush ti zion pasionat? Muzikën e kam fjallë. Muzikën e muzikën e kuptova. Mos kesh kuptojnë. Oke, atë, po të themi që unë kam lindu me muzikë. Aha. Kam qenë që në barkun e mamit është bërë dhe një këngë festival që paka për babi. Ashtu? Që t'i të mdojët një jetë nga jeta ime, është në vitin 1987. A ka ndë një që identifikon Sardin momentin që a i luan që për shumë për njerëzit e dëgjojnë edhe janë në klatë thonë, o, kjo e Sardin. Oke, unë në fillimit të natës unë jam pak i ashpër. Aha. Më i ashpër se Sardin gjithë ka qenë në përpare, dhe më thëmë hy fort në përpare që edhe aty në kuptohet që... Që ka ardhur ti? Që kam ardhur, unë më thëmë kam një intro time personale, kështu që kuptohet. Po nga anë tjetër, njerëzit sot sikur janë bërë një çik më të kompleksuar edhe kanë humbur numërim kur vjen puna te argëtimi. Sa herë që futesh në përklabe, sido që tjetë atmosfera, është vetëm njerëz që lëvizin në vend, që bëjnë shumë pak hare edhe gëzohen me njëri tjetrin. Si ja bën kur ke turma të cilët nuk japin edhe nuk marrin? Atë. Kjo është fenomen i kohëve të sotme që po fatkesisht po ndodhë në dhe që njëzit po dalin si kur po themi hajtë dalin së është detyrë për dalin. Nuk po dalin më të arktohen ose si shka që më pa që njëzit dinin të pinin diçka, arktohen, pinin dhe shkomin në shpi. Ta shi dalin për të parë, për të bërë, me thënë, dispirlo, me thënë, ka hiku ajo sensi i argëtimit në lokal. Po, këtë mundohem të janë ashkaloj sa më shumë, me thënë, mundohem që t'i shty me muzikë, t'i shty me thënë, dhe ka njës janë shumë pesimist që kanë ardhe kotë në lokal. Si kurse edhe ti e the, jeta e natës edhe muzika që luhet absolutisht ka evoluar, më për para, këto mrokllat, si të njëve, këto aparaturat, mrokllat, si të rëndë që je, këto aparaturat nuk kanë qënë kaqë të sofistikuara sa që janë edhe sot, edhe kam përshtypjen luaj ende me disje, kur ti ishe pjesë e bizneset. Ti e mban mend diskun e parë që ke blerë për shumë? Atë e mbaj me në kasetën e parë, faktikisht, sepse nuk kanë filluar kanë qënë disje. Akoma më i lashtë. Akoma dhe më i lashtë, kanë qënë kasetat. Në pasur kasetat që rëtullonin e këtëni me një lapsë. Aha. Në këndë në këtëm. Pa. Që atë e kanë qënë ato mërë aparatua që e vje kasetën aty dhe e kishe pozicionin aty, ndroje këndën, këndën dhe shpeci. Pasaj kanë qënë kompjutrat që ishtë me një Winamp. Dhe më pas erdhën aparatura, dhe më thënë që fusin disje. Dhe atëre ka qenë një vështirësi shumë e madhe gjenin disje. Jo më këngë. Po si ja bëni? Me ato këngë që ishin pak shumë, gjithë DJ që ishin atë periud, me ato së rolaxim gjithë. Të gjithë? Të ka ndodhur që të ma gjepsesh nga një vajzë në ambientin ku ti punon, pra në klab, për shumë? Jo, me thëmë, të pak të lidhe që kam pasur nuk jam kryur asë një nga lidhe dhe klabit. Aha. Dhe gjithmonë kontaktet e mija me një vajtë që kam pasur lidhe kanë qënë në një ambjent pune ose në gjatë të tjilat, me thëmë, kur unë kam qënë pjesë diçkaj ose
na ka lidhur një punë, domethënë, që ajo bënte një punë caktuar, do bënte një punë caktuar. Nuk kam pasur domethënë të drejtë, nuk kam pasur një lidhje me një vajzë që bën jetë natë dhe më ka rastisë të mua. Te qenurit prezent, po thuaj se pjesën më të madhe të kohës në klabet e natës, të bën një qik ty edhe më të predispozuar për të qënë afër vajzave, po pia bën edhe të vetën, po në orën 4 të mëngjesit gjërat i fillojnë edhe nxehen pak. Kam përshtypjen që këtu nisit edhe xhelozirat në një marrëdhënie. Si duhet jetë ajo vajza? Që të duroj ty edhe punën tënde. Dhe a ka patur në një të tillë më buridheut? Ka pasur, po ka pasur. Heroin. Për të pasur, ka pasur, por të paktën unë jam një person që kur jam me dikë, jam me dikë dhe nuk e ngatroj pak këtë punën e ngacmimeve të tjera. Mund t'i lë vajzat më ngacmojnë deri në ato limitet e caktuara ose edhe vetë jam i matur domethënë për të bërë ngacmime kur jam me një person. Për të atakuar, më duhet të presë diri se t'i gjej balkoni njëherë, se ku e ka. Ja gjeta balkonin. Juhu! Më kanë thënë që e kam të kotë fare, sepse për para shfaqjeve, Olta nuk i dedikohet askujt, jo më kur bëhet fjallë për një intervist. Po, unë do provoj t'a marrë njëherë në telefon, edhe t'i them që jam poshtë balkonit, si Romeo i saj. Alo? Alo? Si e? Qa bën? Qa bën të si e mirë? Mirë, faleminderit. Ne folëm një qikë për atë intervistën, po unë me thënë të drejtën kisha qef që të merja disa emocione pak për para shfaqes. Po sotë janë komplete e fokusuar të shfaqja. A tani, mos më bëj që ti besoj të gjitha klishet edhe stereotipet që ngrihen për dallë, të luta. Madje, dili qik në balkon. Mos e fut kotë. Po, po. Ishallah s'kam gabuar dhe jam për para balkonit të gabuar. Uaaa! Një sekundë të ngë këtë. Po keshije, ke zjedhur shpinë me pamje fantastike. Unë këtu, nuk është të tregoj shpinë time. A i që do gjenë, edhe gjenë kur rëmon për t'i kërkuar gjërat pa filter. Është shumë e vështirë t'i rëmbesh njerëzve emocionet vërteta, po unë duhet t'i di emocionet, përjetimet edhe ritualet e tua kur bëhet fjalë për një shfaqje të rëndësishme si që shke e sot, mja. Mos më thua jo! Si, të të përdo nga shpion të një të? Ajde një përna se shumë të atë jashtë. Je shumë e mirë. Me vrap! Gjatë më pa filter që mund të bënim ishte të të vinim në shtëpi, po më vjen mirë që u tregove po aq e ngrohtë si shtëpia edhe më prite edhe këtu lart. Po patjetër. A mund të gjej ndonjëherë të papërgatitur on ty, të lutem, seriozisht. Unë në jetën time normale nuk më gjen dot kurrë papritur kështu. Jo, e di pse jam kështu se nuk është se ndodh gjithmonë. Sot ishte një rastësi e bukur për fatin tim të mirë, se unë këtë përgatitjen e rolit e filloj që në shtëpi. Dhe mënyra se si vishem në shtëpi, dhe kjo është një sekret shumë i madh, por mua më duhet ta them tani sepse ju në një sens më kapët madh. Dhe kjo veshja ime në shtëpi ka shumë lidhje me të vetëndjerin që i bashkangjitet rolit më vonë kur hypi në skenë të teatrit. Nëse unë do të rrimë tuta gjëra me çorape të trasha, me kudiun, me rroba gjumi, shumë shtëpie le të themi, në fakt si ç'rri zakonisht, mua më jep një vendier tjetër, kurse kjo që kam veshur sot më ndihmon. Për personazhin. Për mbrëmjen e sotshme, po.
Cila ishte gjëja e parë që të erdhi në mendje sot të mëngjes kur u zgjove? Ma e të bukë. Isha shumë, sot mëngjes jam zgjuar shumë e uritur, se mbrëm nuk hëngra darkë dhe gjithë ditës djesh me punova në teatër edhe harova të ha. Dhe sot jam çuar kështu me një uritë të mërshme. Unë jam shumë kurioze të di të gjithë procesin për para një shfaqje të rëndësishme. Edhe jo më kote nisa me këtë pjesën e ushqimit duke ditur si ndikona jo në gjëndjen tënde, po ka gjëra të cilat janë më të rëndësishme se pjesa fizike që është emocionalia. Cili është ushtrimi më i mirë për të qetësuar? Në këto ditë nuk kam fare momente qetësimi, përveç se momente reflektimi dhe përqendrimi në atë çka unë duhet të bëj. Muzika që dëgjon përpara premierës apo asaj jo nuk bën punë në të tilla raste? Jo, unë kam një ritual që e bëj gjithmonë. Në teatër shkoj gjithmonë me makinën time përpara shfaqjes. Dëgjoj zakonisht muzikë ritmike. Kam një disk shumë me Gold Music, ABBA. Personazhet janë nga më të ndryshmet, edhe unë nuk e di ku ti bën provat, po jam kurioze të di nëse ka patur ndonjë rast ku kanë trokitur komshin se ke bërtitur duke bërë provat e një personazhe të tipit Keshar. Mos, mos po prek. I ke që ndyrë edhe janë shqetësuar që po ndodhë në ultë. Ka pasur raste të këtë tipi? Mund të më ketë ndodhur ndonjëherë që kam kënduar pak me zëmë më të lartë se ç'duhet në dush, po kaq, nuk kam shqetësuar njëri. Tani, unë nuk po të lë të qohesh, se kam hau. Se do ndodhë në një tronditje nga ana tjetër e kamerës, që më mirë po i kivet. Faleminderit. U kënaqa shumë. Edhe unë. Shihemi në teatër. Mirë, dekord. Foto nga shfaqja. Shë të e bukur. Frit. Ky është personazhi Betit që bëj unë. Tani po bëj grimin e Betit dhe më fund dhe më shikoni kështu. Unë e kisha me shumë qef ardhjen këtu, se të gjithë ne shohim nga jashtë si që... Absolutisht, absolutisht, ti e për para shfaqjes, kështu që të gjitha janë të tolerueshme. Ma dje, sa qef që kemi ardhur, një gjë që quhet oazë, se kam përshtypjen, për para daljes në skenë, ky është vendi më i rëndësishëm. Po, vimë të gjithë disa orë për para, se janë të përgatitin fundit për shfaqjen, si që shgrimi, ngroja e zërit, përqendrimi, kjo takimi me kolegët, dhe në këshu shkëmbim bisede. E qartë. Dhe pastaj hapi i fundit, që është një hap shumë i vogël, për shumë rëndësishëm, që është drejt skenës. Ti si mendon, me tre fjalë, si do t'i përshkruaja aktorët? Është vërtet e një qëndër shumë komplekse dhe jo pa arsye, por të duhet një kohë shumë e gjatë që unë të shpjegoja gjithë arsyet si pas meje. Kështu që, tre gjërat që... Pa, tre karakteristikat, me tre fjallë si do të përshkrua jetinja, aktor. Do të përshkruaja si... Vanitos. Kujke dita? Një specie me një ndjenjë protagonizmë shumë të lartë dhe te për i brishtë.
when you take that jump, you don't feel the fall. Hope when the water rises, you built a wall. Hope when the crowd screams out, you're screaming your name. Hope if everybody runs, you choose to stay. Hope that you fall in love and it hurts so bad. Përshëndetje miqtë e mia, tek ritakohemi sërish bashk. Ky është absolutisht një nga episodet që un kam pritur me më shumë dëshirë. Jo vetëm se kënaqem shumë kur kaloj kohë me fëmijët, janë pika ime e dobët, po edhe sepse më në fund dole edhe un nga i rrethi vicios ku shpeshherë gjendemi pa dashje ose me dashje të gjithë. Na ndodh në fakt për raste festash të kujtojmë se çfarë ndodh për te i hundës son. Jemi kaq pranë e miqëtë, të gjithë po vdesin nga vetmia. Sot pa filter do të argëtohet me disa fëmijë special, të cilët ndoshta jo si gjithë moshatarët e tyre në 365 ditët e vitit kanë mundësi të kënaqen dhe të gëzojnë si ata. Në fakt, nëse ju aty prireni të mrekulloheni vetëm nga gjërat që ju paraqiten në të dhënat statistikore, ne të pa filter priremi të mrekullohemi nga ndjesitë e vërteta, siç është koha që do të kalojmë me fëmijët e policëve, të cilët kontribuojnë në gjitha këto ditët në të cilat ne jemi qytetarë. Kjo është për Erionin, që të shofi qufon, edhe beng-bengun. Këtë shofesh ti? Qufon. Kjo është për Endrin, që të knaqet duke par realin. Digital bësh ky. Vetëm për ty është kjo, s'ka për babin. Kur ta kërkoj babi, jo thuaj, kjo është ime. Juhu, Spider-Mani, këtu do shofë Spider-Manin. E ke shef ti ta shofë Spider-Manin? Po. Gjithë ditë do shofim Spider-Manin bashkë. Mirë, ma e mua këtë? Merë ti këtë. Juhu. Të kemi gjanë, të kam zemër, të kam shumë gjanë. Dhe ja japim babi, ta do e majmë për vete? Po, japim. Dhe ja japim babi. Kjo është për Sergjon. Sergjon që është një shkërcim valesh, e meriton këtë dhuratën për vitri. Edhe për ëmbëlsirën tonë për Sarën. Mi qënë se Sarën e kemi të shkëllqyër në mësime, i meriton këshu ca orë shlodhjeje me filmat bukur, po edhe edukus. Kështu që Sara meriton më të mirat, edhe mami Sarës dhe familje e Sarës për këtë vitri. Loja me motora ka? Po, loja me motora ka, me makina ka. Me bicikleta? Me bicikleta ka. Të ngërt, të ngërt, të ngërt. Që ke ti më shumë qef? Motorët e për bicikletat? Motori. Motori. Si bërë motori? Vrum, vrum. Opa. Opa. Opa e kam po. Gëzuar. Po. Gëzuar. Tani do bëhemi herojnë të vetes në reklamën e digital.
Po, të drejtë. Ti do bosh kështu, bravo, edhe kështu. Kaq? Po, kaq. Prit, hapi duhet të të lutëm, hapi kështu, aty maj, prit, të dhe mund, të dhe mund. Bravo, super. Super, ja, ja, super. Kthehemi mbrapa? Ktheu? Ktheu! Bravo, bravo. E do ike. Bën me dorë te kamera? Gati. Gati? Hajde, kur të vish tu bëhe me dorë, hajde. Hapa, bravo, bëhe me dorë. Hajde këtu të rejtë. Të duket interesante. Ja do dalësh aty e pasqyruar. Dhe do bësh formën e zemrës, kështu. Okej? Dhe bësh formën e zemrës, edhe dhe bëshu. Bravo. Bravo. Hajde dhe jërë, shumë bugur bërë, ta shi ta registraj. Edhe jërë, shka gjithë, edhe jërë. Edhe jërë. Bravo. Përshëndetje miqtë mi. Nuk i shpëtojmë dot emocioneve dhe ndjesive pa filter. Në fakt, na ndodh që në periudhë festash thuajse të gjithë jemi kështu si në ajër, por për të provuar se çfarë emocionesh, adrenaline dhe ndjesie të jep të jesh vërtet në ajër, kemi ardhur në Korça Open Air. Dielli është fantastik, po ndjesitë që do të marrim në fluturimet mes tokës edhe qellit do të jenë edhe më interesante, kështu që hajde edhe i provojmë bashkë ngjitjen e malit Moravës. Jemi për mal. La mardi e përkej, kusha e dhe vane, gjitiri do të na gjej, me këngë me vale. Wow, çfarë emocioni, edhe të mendosh që për pak do t'jem unë në po të njëjtin pozicion. Po e marrë një qikë me të mirë e Gjonin, se nuk jem hedhur ndë njerë më herët edhe kjo gjëja po më duket shumë e frikshme. Është normale që të kesh ato emocionet para fluturimit, se normalisht edhe ato emocionet e bën edhe më të bukur fluturimit. Ti e mbajnë mund fluturimin të në të parë? Sigurisht që e mbajnë mund, ka qënë fluturimin mi parë dysh, ka qënë me mi mikun tim nga Kosova, që unë e përshëndes të një, edhe me të vërtet ka qënë një emocion që nuk harrohet. Sigurisht përse edhe i fluturimi parë vetëm ku
gjendeshi vetëm mas gjithë asaj stërviti që ti ke bërë edhe gjendeshi vetëm në ajër, është me të vërtet një emocion që nuk e haron kollaj. Ti je djali i Alketit, Jonathan Islami, po, kam përshtypjen që ndonjëherë, ose në të shumë të në rasteve ka ndodhur që nxënësit ja kaloi edhe mësusit. Nuk e di nëse ka qenë ai mësusi yt më i mirë edhe i rëndësishëm, po Alketi. Edhe sa kohë do të duhet që emri Jonathan t'ja kaloj Alketi Islamit, ha? Jo, unë Alketi është më vërtet një mësus i mirë. Kam pasur fatin që e kam pasur baba, e kam baba dhe jam mësuar që në moshë vogël që të rrim pas parashutave. Por vjen keq për diçka që Alketi nuk merr pjesë në gara. Nuk merr. Kështu që kam mbetur vetëm mamin ta përfshinin në gjithë këtë histori. Edhe kjo, me që e përmendë mamin. Unë kam fluturuar për herë të parë në jetën time kur jam qenë në barkun e nënës. Come on, do me thënë e kishe të vullosur ti që... Pa, unë e kisha të vullosur, më thënë që urë... Që kornizat e tua do ishin këto. Do ishin këto. Artion vreton me qefin e madh për të dalë nga studio, po i shkëpusim ca minuta pak për para se tjetë në ajer, se aty nuk kape do të më farë. Aty, ja, kjo është e vërtet. Është e vërtet. Po je për shtatë më së mirë figurës Baba Gjyshit. Nga barku, nga barku e ke fjallën ti. Jo, barku nuk pengon farë dhe pandaj kam zgjedhur fluturimin unë. Se po t'ishtë dhe bëja një sport tjetër. Në ato sportet e tjera, nuk kam shumë më afrimitet, që që kam zgjedhur sportet e fluturimit. Përveç faktit që ti the i shprehe shumë bukur, nuk t'kap dot po t'jesh në ajër. Dhe ke një liri shumë të madhe. Në gjithë këtë karriere 25 vjeçare, mban mend fluturimin më të bukur që t'ka lënë shijen më të mirë? Po, kam fluturimin më të bukur, janë fluturimin mbi 2 orë gjysmë. Mbi 2 orë gjysmë në ajër, po, po, janë garat. Këtu në Korçë kemi një fluturim që perëndoi diell dhe ne nuk uleshim akoma. Pra shkonim në Boboshticë, në Dardh, ktheheshim prapë. Si orientoheshit? Se mirë lakuriqet e natës me ultratingujt, po ju? Ne, jo, me perëndim, ky është një sport që vizualisht duhet shohësh, po. Kur perëndoi, ishte shumë bukur sepse ishim të paktën 15 pilot në ajër dhe asnjë nuk po ulej. Ishim thjesht për fan. Dhe është shumë e bukur ajo sepse nuk harrohet. Një fluturim 2 orë gjysmë, 2 orë 40 minuta është shumë. Let's go. Në fund të pjesë që po më shudim të i prish. Jo të mos dëshmërisht. Okay. Në qofë se vajzat është e vështirë ti përfytyrosh ti e në pjesë e një sportit të tilë dhe të kena i shumë vetëbesim edhe guxim sa të ngrihen në ajër vetë, Anisa nuk do t'ja di fare për këto loj mëndësish edhe duket se e zotronë njërë velën. Edhe më pëlqenë kjo gjë. Kur ke nisur të ushtrohesh? Unë të sem të drejten para 3 vitesh, e filova si sport dhe kam qenë 17 vjeç, isha shumë e vogël dhe nuk e kam ndjekur ai sa ç'duaj, kështu që një vit konsideroj që jam tamam sportiste dhe pilote në këtë sport. Ja ke kaluar çunave në përgara? Ka pasur raste që po. Mirë, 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 kështu vazhdo. Faleminderit. Super.
bashkë me këto rrezet e fundit të diellit e mbyllim edhe rrugëtimin e ditës së sotme, një rrugëtim i cili bashkon tokën edhe ajrin edhe na fal emocione fantastike. Të paktën për mua ishin të tilla, një adrenalinë e papar e mbi gjitha ndjesi të vërteta dhe pa filter, ashtu sikurse ne përpiqemi të promovojmë gjithnjë. E rëndësishme është dëshira në fund të ditës, dëshira për të fluturuar. Kjo qëndron në zgjedhjen tuaj. See you.